aos vizinhos me copie, ou seja, os pátios me copie aos vizinhos. Nunca ando ainda ali mesmo de math, para ver se isto é, nunca ando mesmo mal das farolças da primeira casa, da maneira de tomar-se para nazista, por que foto, que zura, que veste, a tua ali, única par de mostro em vogel, nos pátios, por isso que eu... Que sistema totalitário provoem campe de tila, sfarosje de tila. Dhe nëse ne, ose botan bar, ose e gjithë Gjermania ku kanë dodhur, kanë qenë shaktar për këto krime, nuk gudzon kërkush, se dhe atje mund të ketë nostalgjik, edhe në Gjermani ka njërës nostalgjik, po nuk gudzon kërkush të përmëndi figurën makabre të Hitler. Të në figura, ose përfaqësues të sistemeve totalitare, si që ka qenë Enver Hoxha. Enver Hoxha në Shqipëri rënoi, burgosi, shfarosi popullin e tij. Dhe kampet e përqendrimit që u ndërtuan në Shqipëri, prej sistemit komunist dhe përfaqësues të Enver Hoxhës, nuk patën për masat e tilla nga asnjë lloj pushtuesi në Shqipëri. Kështu që ky nuk është vetëm një problem i një deputeti me kulturën e tij ose me të cungimin e tij intelektual, por ky është problem shumë i madh i një shoqërie, edhe i një partie e cila vjen nga Partia Punës, e cila trashgon biologjikisht, kulturalisht, një sistem totalitar të ndërtuar, atëherë ta riktheun. Ka një qëndrim Partia Socialiste, duke qenë dhe partia bi e Partisë Punës, mbi spaqin, mbi vrasjet në kufi, mbi personat e sigurimi shtetit, mbi eksperimentet e bëra në Elbasanet, burgosurit politik. Ka një qëndrim, sepse ta janë jetë njërësish, janë jetë shqiptarësh. Nëse këto gjëra ka ndodhur në Auschwitz, të mërshme, por ka ndodhur edhe në Shqipëri, kush i kryu këto krime? Këto krime i kryen njërës e sigurimi shtetit, nën simbol... Ali Zoti, ky është një diskutim jashtëzakonisht i rëndësishëm. Këtë parti në rast parë, të shpastrohet dhe të jetojë në... Po, tam e mbylla. Jo, këtu do qëndrojmë, nuk kam se mbyll. Jo, duhet të qëndrojmë më konkretisht, sepse... Bëhet një parti social, pra... Po. Mbaroj, Ali Zoti, se kemi pak diferencë në kohë. Mbaroj që mos kryem kaos. Po, jo të gjërë. Ideja është kjo, që është më rëndësishme që këtë bëhet socialiste, pra social-demokrate, si që ka gjithë vota, dhe jo të lejoj në grupin e saj parlamentar, njërës, me mënd të pofamënd, të guxojnë, të shfaqin simbolikat e tila në publik, dhe t'i shëndroj këtyre gjërave, dhe të dalin me thonë që jo, prish telefoni, humbi telefoni. Këto janë akte të rënda për një shoqëri. Kjo është shoqëri shqiptare, dhe nuk ka të bëjë fare me persekucionin si unë, si individ, apo familje. Jo, ka të bëjë me shoqërinë shqiptare. Çfarë qëndrimi ka shoqëria shqiptare? Politika shqiptare, populli shqiptar me krimet që kanë ndodhur në Shqipëri. Ka një qëndrim, as ka një qëndrim. Nëse e gjithë bota ka një qëndrim me Auschwitzin, e ka një qëndrim me Auschwitzin. Shqipëria çfarë qëndrimi ka me spaçin, me të vrasurin kufi, me internimet, me burgosjet, me njerëzit që mendojnë ndryshe? Nëse kjo shoqëri nuk ka këtë qëndrim, është shumë larg Europës, shumë larg demokracisë. Akt konkret.